Për shumë të moshuar në vend, marrja e pensionit është një sfidë më vete, pasi duhet presin me radhë dhe orë të tëra për të marrë paratë që u takon. Sonila Musaj ndodhet pranë tyre dhe do të na përcjellë më shumë detaje. Sonil, të përshëndes, si është situata, përse nuk evitohen radhë dhe nga ana tjetër çfarë thon vetë pensionistët? Të përshëndesë, si Klajda, ne ndodhemi në postën numër 19 në Allias. Në fakt të moshuarit kanë shkuar gjatë ditës së sotme në postën tek shkolla e bashkuar, por më pas ai filiali i ka sjell këtu duke shkaktuar edhe një radhë të gjatë të moshuarish të cilët presin që të marrin pensionin. Në fakt, që prej orëve të para të mëngjesit, të moshuarit po presin në radhë, ku ju mund ta shikoni që kushtet nuk janë as pak të favorshme për to, do duhet pra që të presin në këmbë deri sa t'ju vi radha për të marrë pensionin dhe nuk dihet se kur mund ta marrin. Zotri, kur e para shikoni me këtë radhë që ta merrni pension? Po, unë nuk e di më bimë, kam me për një 5 herë që kam njerëz të smurë në shtëpi, të smurë me... Edhe se di se ku do përfundoj. A e gjeti gjalla se gjeti, ka gjeti. Sa orë keni që prisni? Po, më bërën e 4 orë. Që ka meru njerë, kam ikur, ma kanë bajtur radhën këta, që bajta pash grua në ika. 4 orë dhe. Kushtet janë favorshme për të pritur? Kushtet dita 3 që vi këtu. Dita 3? Dita 3 që vi. Po pse ka ndodhur ky numër ka që lartë? Ka që ndje dhe ma shumë erë dhe sot për këtë. Po pse? Nuk merë zhëvesh, tu ashtë edhi këtë. Tu nuk fusin e shteti, i Shqipëris nuk fusin e në fare. Pse mëllin postin një, vinë të nënë majeta. E kanë byllur atë postën? E kanë byllur, e kanë byllur. Sigi, pra kjo është situata, ju mund të shikoni numrit të mëshuarve sa vjen edhe rritet që vjojnë të presin në radhë dhe sigurisht që kërkojnë një zgjidhje nga ana e postës qëndrore, pra që t'japë zgjidhje këti problemi, që dhe këta të mos presin në radhë, pasi si të shprej edhe një zotri, prej 3 ditësh është kjo situatë, ku ka radhë të gjatë, ndërkohë nga ana e postës nuk është marrë as edhe një zgjidhje për sistemimin e këtyre të moshuarve që të mbarojnë sa më shpejt dhe të mos presin në radhë, pasi sigurisht mosha e tyre, pa tjetër ka dhe probleme shëndetësore, është e pa mundur për të pritur në radhë, jo 3 orë, si që po presin sot, po edhe 3 ditë, si që thonë zëtrit, është vërtet e të mërshme për ta. Po, ndërkohë, Sonil, është ndoshta muaj parë që është në pritje, pra jam prej ditësh ashtu si kundër edhe vetë pensionistët u shprehen pak më herët, dhe kjo ka ardhur vetëm si pasoj e ndrimit të postës, ku ato kanë marrë parat më herët, apo edhe në muajt më parë kanë ndodhur e njëta situatë? Jo, ka ndodhur vetëm të muaj, pra. Më para e merrnin pensionin në postën tek shkolla e bashkuar, ndërsa në këtë fillim vit, pra, që kur është hapur administrata, ata janë sjell nga posta në zonën e shkollës së bashkuar, janë sjell në postën në Allias, posta numër 19 për të tërhequr pensionet e tyre, dhe kjo situatë ka shkaktuar, pra, edhe këtë radhë të gjatë të qytetarëve. Qartë, Sonil, të falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio.